Sali Berisha bën deklaratën e papritur për Tom Doshi. Ish kryeministri Sali Berisha gjatë takimit në Shkodër, ku prezantoi Bart Spahin si kandidat i koalicionit Shtëpia e Lirisë. Nuk kalon pa përmendur dhe Tom Doshi, edhe pse më parë Berisha nuk e ka kursyer akuzat ndaj tij. Sot e zbuti qëndrimin, teksa u shpreh se ai është lule po ta krahasosh me Ramon. Të pretendosh se Tom Doshi nuk është pjesë e Partisë Socialiste është njësoj se të pretendosh që janë gjetur eskimez në shkretë të tirë. Edi Rama, kur pati sherë Doshi me Metan, thiri ambasadorët dhe tha, ky po kalon të kokozita, është e vërtet që Doshi ka një parti të ti, por nuk i ka kursyer kur voton Edi Ramës. Ai është një mekanizëm që Rama i garantoi atij hyrje në parlament. Por them prapë që Toma është lule me atë që është Rama. Tha Berisha,